shënohet viktima e parë me koronavirus në Itali. Është një nga 16 italianët e prekur nga ky virus në rajonet e Veneto dhe Lombardia. Viktima është Adriano Trevisian, 78 vjeç, i cili ka ndruar jetë në spitalin e Padovës. Pas këtij lajmi, guvernatori i rajonit të Venetos deklaroi se spitali i Padovës, ku prokuroi viktima, do të mbyllet dhe brenda 5-6 ditëve do të boshatiset të gjitha strukturat. Komuna në Veneto, ku jeton dhe viktima, e ku është regjistruar dhe rasti një tjetër italiani të infektuar nga koronavirusi, me urdhër të Ministrisë së Shëndetit, është vënë në masa kufizuese. Shkollat, baret, restorantet dhe kishat janë mbyllur. Ndërkohë, ka shkuar në 2345 numri i viktimave të shkaktuara nga koronavirusi, ndërsa mbi 77.000 raste janë konfirmuar me infeksion. Kreu i Organizatës Botërore të Shëndetit, OBSH, ka shprehur shqetësimin për rritjen me shpejtësi të numrit të viktimave, por edhe numrin e të infektuarve.